Thuaj ju atymve se kjo është urdhni i Zotit. E pastaj Allahu Azza wa Jalla thotë, min kablu, para se të edini ju, fe se je kulu në bel të hsudu në na. Ata kanë me thonë, ju këtë na e bëni për i natë, se me keni gjelozi. Kanë me dashtë me viktimizu vetën. Kanë me dashtë hipokritet, munafikët me e viktimizu vetën. Dhe kjo është strategia më e hatashme kur krimineli e viktimizon vetën. A është kriminal, por e paraqet vetën si viktim, që me justifiku krimin e ti, e që me vazhdu në krimin e ti. Andaj shpesh i themi besimtarve, sidomos në kohën tonë, së është loja ma atraktive dhe më dominante në skenën aktuale, që kriminelt e viktimizojnë vetën. Kriminele e paraqet vetën si viktim. Edhe mendi që pret një musliman, një gabim sa një kime të e ban, e që ajtë të ha, që ajshe, qka janë duke në abon neve. Dhe për këtë thamë të rive, sidomos të rive që janë ma gjak në dzejtë, mos bini në kurthat e këtyre kriminelve mashtrues ordinar. Mos bini në këto kurtha. Mos e luani vallën e tyre, quaj ju imponojnë. Ju gjithë një du të jeni mbi ata. Dhe të rritë tonë du të merujt nivelin e edukatës islamë, nivelin e komunikimit islamë, nivelin e fjalorit islam, nivelin e raportit islam, na zgudzojmë me ra në kurthet e kurthtarëve që a bëjnë islamit dhe muslimanë. Zgudzojmë në asni hare. Sot shumë kushi del në media dhe në forma dhe në mënyra të ndryshme që janë kriminal njerës, ordinar me qëllim për e thamë, që provokon situata që rinia islamit me ra në ato kurtha. Zgudzojmë na me prish nivelin tonë, pse ata janë prish, na zgudzojmë mu prish, pse ata kanë prish fjalorin, mendjen, edukatën, sjeljen, na zgudzojmë mi prish parimet tona fetare, pse aj ka gabun. Aj nëse ka gabun, para Zotit do t'jep llogari. Na zgudzojmë me ra nivelin e ti, andaj, mos ju mashtron shejtani dhe mos ju mashtron njerëzit që se kuptojnë thellësinë e islamit që me thonë sy për sy. Ajna ka shanë, na kina me shanë. Jona nuk shanë. Teoria sy për sy është krejtësisht rrethona tjera. Qiko regullat, momentet, rrethonat e veta që nuk guxojmë na me komentu si kimi qef na. Andaj kur mos ja lejoni që kriminelit me amundsu ëndjen e tij që ai mu shëndu në viktim. Mos e viktimizoni kriminelin, por lereni t'i del në gjyra. Lereni t'i del në shesh krimi. Dhe e keqa që e ka planifiku, ajo gjithë një del. Ajo gjithë një del, kanë thonë pleqë tonë, e drejta vanon, por nuk haron. E drejta gjithë një del edhe nëse vanon pak. Andaj mosu ngutni dhe me bo gabime, tila dhe me ra prej e këtire kurtheve që dikush i ka kurdis dhe i kurdis dhe i planifikon me qëllim. E jona është dhe obligimi joni është, si musliman, na me tregu të amlën, të mirën, me promovu të mirën dhe të drejtën. E kur të promovot e mira dhe e drejta, kur të promovot drita dhe e mira, humb terin. S'kina nevojna mu marrë me terin. Kur është terë në një vend veç edhe i zdritën, shkoj terin. Ai sa dojlet mundot me tregu terë. Neve s'na intereson, ajo puna ati është. Puna jonë është me tregu dritën. Ju meruni me dritën, dashër vëllezër. Dhe aty ku dhejze drita, humb, zhduk, teri. Dhe kjo është regull. Dhe kjo është regullin kosmos. Kjo është regullin në fe. Kjo është regullin në shoqëri. Kjo është regullin çdo kohë. Andaj meruni me dritën. Promovojeni dritën. Dhe aty ku promovot drita dhe mira, humb terin.
Dhe kur mos ja lejo vetvetes më marr me terin. Sidomos në këtë kohë, se promovuesit e terit janë njerëzit që i mbajnë dizginat. Janë shumë pak që paraqiten se janë shumë, dhe kjo i shtin në panik atë numër të madh që harxhojnë me miliona me miliarda në zhdukjen e dritës, në promovimin e terit dhe përsëri. Gjithë ato komplote ju binin ujë kur e shohin gjithë këtë rini dhe gjithë këto besimtarë në xhamia. Të cilët kanë ardhur vullnetarisht, pa u imponuar askush, pa i paguajt askush, madje edhe në konceptin atyre material, kur vinë besimtarë në xhami, sipas atyre, sipas neve s'është ashtu, ata bile dhe humbin nga dunjoja, se i mshelin dyqonat, i mshelin firmat, i lonë punët, vetëm e vetëm ardhë me adhuru Allahun azhvajal. E mos flasmi se të dera e xhamis askush një denar të suaj jep, bile dunjer ju marim diçka. Zotin arru i dinin dhe imanin. Andaj ata gjithë një e viktimizojnë vetën. Dhe gjithë një thonë, bel të hsudun e na. Ata i thanë Muhamedit s.a.s. i thanë sahabeve, ju na i keni gjelozi. Për i gjelozis nuk na leni neve, nuk na ipni leje me marë me juve pjesë në hajber. Kush gjelozon në tërë dhe në të keqë? Askush. Neve na dhimpësen ata që kanë marë rrugën e terit dhe rrugën e të keqës. Mi gjelozu, s'kemi që kanë mi gjelozu. S'kanë diçka atraktive që dikush me lakmu diçka në atë që ata e promovejnë. Thotë Allahu Azogjel, bel kanu la jefkahune illa kalila. Thotë e gjithë kjo ndodhë shkoku se ata shumë pak kuptojnë. Nivelin intelektual e kanë shumë të ultë. S'kuptojnë. S'kuptojnë, khatëm Allahu ala kulubim, ala semim, ala epsarim, sa Allahu ua ka vullos. Zemrat, mendjet, syt, veshët. Dhe si pasoj e gjithë kësaj, ata shumë pak kuptojnë. Dhe kur ta kuptojsh këtë pasqyr, të kësaj kategorie të njerëzve, qëfar ndodhë? Du të me në udhimë neve ata. Jena mu marë me hakmarjen dhe tëre, e mu marë mu akthi gabimet që i bëjnë ata në të njëtin nivel, se na jemi musliman dhe nuk na ka hije një gjë e tillë. Dhe këtë mos e haroni. Dhe këtë mos e haroni të dashur besimtarë.